Si kjo është dhërota Ameti, dhërota mi mbroma mi se herë. Ku ku mi mure me në të ndru? Apo... Qa ne jamur, po pasha zëtim po. E po tash ka një herë. Qështë i nejni mirë? Mirë, fajmë dirit. Mi mbroma mi se herë të këshia freska, pak nuk i mire se është u i zona. Fajmë dirit. I yti dhe mek. Apo. Emrin dhërota. A ke qëllë e me na, i të eru surpriza le. Jum të eru i të dhe pak, me qëllë e kushtipë. Kur dhe me qëllë dhe me jabur dhe fasim e me? Po, këqyrë ta është këqyrën të kushe ka. Jo, këqyrë ta është mëjta të të këqyrën e, ka së mëtës. Shaka këqy pikonë, ma shë Allah. Që ishin e një mirë? Mirë, fajnë. Ka shpija me njërë? Po, mirë, mirë. Që shpo kalëni? Mirë, mirë. Ju a e një mirë? Tu kalu i a, se ta që shpo kalëni? Që shpo kalëni, a kështë të shpija, apo? Më ta buni pytja e dashërune? Jo. Që ishme se dëkër kana? I du njerëzit që ndojnë, kretin. Dhe me muaj? A më danë të muaj? Me që që të në shërë, se nuk i tregu që më danë. Pa shasë, këti buë. Dhe rrët, këve të mundi përfitët Na e dim që i mocë atë tutën për qeve, që shtë për tutë është i menajt me mu? Po një mocë e gudzim shme. Në mocë tutë është për qeve, si unë? Ja, që anë tutën për meja? Unë e së tutën për tje. Po tje edhe t'i kokët që anë i gudzim shme, pra. Që anë mu për më bërë? Ti vetë pe. E jemi dhe la shme piti ku mi janë gjitë, më e farë piti më të bo. Kështë i ke mirë, kështë e Kongën e ka realizu kompania Elefant. Elefant? Po, është kompania modhe. Po, a ka bona e kongë Tarzanit e jo që Elefant i keni lona e mëna? Ja, për me po. Jo, kesh një shtirë, që këta e fantur të familjes teme, më falë se për ndërpres, son të përveç burimi që është i shpijes edhe verit e kene edhe flamur i lozë është fotograf i Ferizojt, edhe e duni është model, që ku ka shtërinje e duni. Vjen mirë. Po, dhe më ne jo, Kë është lirë për tani një dhamë të mirë për shumë. E ku e pa të mdovin të elefonti. A ka bona e nëjë spët këtar zonit e jo? Po jo, po po menojmë që ka me bon të ardhë më natë. Kë jas tiki shtinë shtije për tani. Po dhe, si të kojë shtinë. Je, je, heqë për tani. E dhërot, për me hinë e strot. A du të, cëllat janë kriterët? Du të me dole më duke të pak të në tre herë desh, në klip? Apo du të, vish pak të një e kriterët? Duhet me rej zëgën, më spash zëgë bën me rej edhe monsa të këshpje. Edhe duhet me pos njëfësi, më spash njëfësi, bën njëfësi me ndru me pare. Po ta shvare që shi merë. Që të janë kriterët? Jo, nuk menoj që janë që ato kriterët. Fakt kriterët? Fakt gabim e ki. Hajt për shike? Në fakt, këto janë pjesë e... E showbizit, e showbizit, kjo është pjesë e showbizit. Bile, bile pak ma herët para se me ardhë në Instagram i poshtë do foto Trihanës që i kishë postu. Mija au, fashat mija. Jo, i kishë postu edhe mund është mi himi këqyrë, po nëse i këqyrë i ma vënë, edhe e shë. A më kishë akë Facebook? E, po më do këtë që jo. Që më jo, më të pas para gjithë një djollë se unë, shka i kështë e thonë, më ka të zë drejtë. Pak më mështinë si kletë. Mësë këtë vlami daltë. Ka zë drejtë, Ronë? Nuk e di. Nuk e di, po pa mu paracitë, s'po di që a kisha thonë. Po zënja që të ku paracitë e Ronë? Po nuk po di, vala. Që ke nuk po di, vjallë të më merë. Më të pas paracitë, që kam kështë e thonë? Nuk e di. Do atë të kiti e mërë se Ronë ta së me mjë pa ka zënë. Ronë, falim dhe e shumë të sante që jene të nakë. Të që shponi ishte të nakë e shia? Punina shumë mirë edhe faleminderit për ftesën. A ki lehtë që i përdo me drejtu emision? Po, përbërë sa jo më këtu ku jam, menoj që e meritoj venin cilin jam. Qështë ki patent, lehtë e ki me patenta me pulla? Me pulla. A, po. E, qështë përdo këtë ambientit e na banesa sen? Që lëtë fja zirin, këtë demra, këtë gjë? Po, mirë, mirë, po e mirë asë ka fonë. Të me këna së pas më mësu s'kor. Qa është të dhe? Në e natë mirë, po. Masë jena këto, na kujve të mundi ka një dhe njënë një farë skonzori ri Farok Nura, Nura grë, për na e ndërtëm banesën. Ka pru të mobilit dhe në për tonë. Si tjena go të regjia, banë me shku me e Farok Nurën. Që e dhe rotë. Kompania Nura Group ka filluar ndërtimin dhe shitjen e banesave dhe lokaleve afariste në kompleksin banesor në Bregun e Diellit Matje 1 dhe në rrugën Rustem Statovci afër parkut të qytetit në Prishtinë. Ndërtime me standarde evropiane, mundësi të pagesës me këste. E falenderojmë shumë Farok Nurën, spozori i dhërot. Na kënaq. Fasha zëti. Mos kiti na një mulaj pro, ka shtëpi. Vallai jo, unë s'kam sponsor. Ne dorë të kiti më shumë dhërot tani. Fasha zëti.
Qa që mirë që jetë akumon privilegjë. Qa të përgjigje ma herët, fillëm së paloj. Qa më kështë e thonë më të pas parazita, ne? Të kështë a thonë, je shumë simpatik, po nuk je për mu. Pse që jam për ti? Pse që jam për ti? Ajë ka të zërforë si. Nuk përshtatemi. Po shka së përshtatemi? Po përshamu në jom këngëtare, ti si e. E shka jam unë? Në jam humorist. E po, humorist. Unë është bëja e gore me punë të lavish me të mija. Pse jam humorist? He. Anë po punë e një këngëtore, për bëjë një këngë të blerë. Një me blerë... Bërë një këngë të tani këqyri, më folë. Po, për me ki. A mo, serizisht të në më folë, gjithë më në misjale i marë këtë farë. I marë serizisht të? Të u të asilimu ka premtu që këme onë dorësën folë, kështë që dorësë më në kim tekt. Po, shkaj. Mo, nuk të da për serizisht. Po, vi për bëjë një këngë të blerë, që dhëtë me boja, amin se blerë bashkëpunën me qikicin, a dhëtë kozga, që shumë me lemë. Pse, se Bleru nuk bashkëpunon më me Qikiqin, në fakt e ka mik të mirë të shpis, po tash është kompania Elefant që është... Mik të mirë shpis, ko ka qena i po? Mik i maj mirë shpis është qeni, të na. Tash është kompania Elefant që është në krye me Blerun edhe me Florent Boshnjakun. A, shumë të mire, sinqerisht tash si përshëndes, për është. Nash ta kena mi post. Pa, ta i këna të vishit. Po, dhe ja, kena mi post na pasha familjen, po, në dar dakite, kur dani jo, të ujnë se pas ke qelë hez në rot. Po, s'ka me ujnë vire si dush. Qa për hotër tanë po fresko. Për hotër tonë, që ke për hotër, si të miqë da hotër kodë në shka. A dhe ka? Qa dhe ku ke? Ma me me që komën si. Ma si jem tri e di e të vazhdan. Po, me rëndësi më konë të lumë tërë. Si, si më konë të lumë tërë? Po dhe të lumë tërë më konë, me rëndësi. Aha. E, dhërot, o fullë shumë një me për klipin. Për klipin tanë për të thëjnë mons. Po ki qërë që për të thëjnë mons? Këqëra. He. Gjithku shka drejt me thonë ato që e mënanë. Qishko kërë që pëmë qirësi? Da shëri që këtë po. Da shëri që këtë po. A po, a? Po thua? Mos i po thua. Bo, më dhe rrëm të tjurë. Kërta kështë me njo? A po, në shikim të parë. Kështo, më dhe më dhe tjua? Pa i së po di. Qa po thutje? Po, bre. Po, veç po, thuj, po tanim. Kove të fundit ke thonë që i kom të gjutë dhe intervista ke thonë që do me bo një farë bashkëpunimi me femra. Qka do me bo? Po, masi Blera ka bashkëpunu me Qikicin ti me na i grëbuj, se femrë për vje grëbuj më kom. Pa i mujna mi thonë dhe grabu, se ba e gje gëtë është. Kështu që është një femrë shumë mirë, kom paralaj mru, edhe besoj që kom u kon jo prej bashkëpunimeve ma interesante. Ti për dhe mu kon me mu, bo a kje janë s'leu me bashkëpunu. Kush më repodan më konë me ty? Ti? Kush? Ti jam të më të tybe. Pëllë një konë varë tu. As ta ke po atë film. Film jo, stop. Unë të kalzova që na dy nuk përshateme. Pare dhe. Jemi botat këndër ta. Unë vjen keq. Botat këndër ta mi botë është dhe rotë. Unë e ofës jam. Unë jam botën vete. Po. Ane, këse në klip, po flitës shumë për klipin, po vojë interesant përveç klipit, kush ta fshin shpijin t'jo, dhëmë, kush ta fshin? Paj, e fshi vetë. Ruzi kisha harru e kështë e fshinja dhe klipin, të e fshinja dhe dhe me. Jo, nuk e këm fshinu në klipin. Kështë? Kështë e ka fshin? Nuk e di kështë e ka fshin, po unë mënoj që kështë do që e ka fshin, për dheri sa dikone e bën të lumë tërë një gjest i til, dikush është lumë tërë me fatkeci të dikujt, ose të i bo keq dikujt, mund vjen shumë keq për ata persona. Edhe mund? Definitivisht. Mi ka fshin 5 herë e dhe. Po e për që anën për. E, YouTube në me kushta fshin mësë të ka fshin? Për potrin hazë dhe për tani. Po vëlla kretë më në fshin. Po i që e klipi nuk o konë bërlëg, o konë klipi mirë. O konë shumë klipi mirë. Kanë i dhe bërlëg për që i nuk fshin, a thuj që bërlëg i fshin, nuk fshin klipet. Po ne e kemi publiku prap klipin edhe pse është fshin. Sa klipi mi ka bo? Klipi është fshin diku me mbi 100.000 klikime që i ka marrë për 3-4 ditë. Shumë bre interesant. Po, dje, nëse nuk gabo e kemi qitë prapë dhe... Për mu nuk janë më rëndësi klikimet, për mu është më rëndësi ka nga mu pëlqy prej publikut, pasi që publiku për mu është i shajtë dhe unë punoj për publikun. E pëse përdolin i me këngëtore, deshbja, për ujnë cëpën dhe ma unë për kursejnë cëpën ma pak pora, pëse? Po, kjo është pjesë e punës, unë e cika dhe maherë. Që pjesë e punës, me të ndesh dërota? Që pa u desh s'ka sa në një. Jo, pa asa desh, unë e staj, kome ushtë. Po, që hajde deshu, që hajtu prit? Po, vëllë me. A ki drit? Po, deshu. Eee, deshu, deshu. Tuj, deshu, qështë desh dhe që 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 që
kur deshesh edhe kit çka çat është interesant. Se i vizit tema kin çka çet edhe dia valla bolli na për kashpia. Ne famrat s'kan çka çet. Sure, tash më rëndsi kur deshesh më desh mirë. Apo çka po thotë? Unë po tham çipot moderni. E vërot, soi se ti na dim që për me një estrod do këta estroda ka pak, s'po tham përgjithësi, po rrain ka pak, e zanë. Soi kështu e drejti një, soi e Raule. Unë mendoj që jam shumë e drejtë dhe kjo është arsyeja pse nështa ndodhin shumë sene të mira njëtë, për të vetëm në arsye që jam shumë realiste. Dhe mos jemi Barcelonën. Kude, përshdo ditë? Jam e reale, me bëmë një blerë më vranë, me Barcelonën. Dhe me bëmë një blerë? Po sa është fan si flak të Barcelonës edhe... E te uta me ka është? Edhe te uta është në Barcelonën. Po jem bërë bashkëtaj? Po e, po edhe Tara. E Tara kështë? A, që i ka blerë, so. Po e mirë është. Shumë, si shpirt. Qa kem të thëmë pak ma e, a i realiste njëtë? Po, jam shumë realiste. Pse? Jam realiste edhe jam mbi të gjitha edhe mirënjohëse edhe shumë falënderuese. Ndaj kujt, ndaj meja? Ndaj njerëzve, cilët e meritojnë. E, ne bashkëpunim, po me ne përpas që sojmë, ne bashkëpunim tri tjetër qështu. Paramenoj ti dimri ti dish, verës, kople. Top less. Ka dalë vërës se nuk jam desh edhe që asë shumë që e kini botë madhe. Unë se këmë botë madhe, se jam i vogël me trupë. Pa, nëse nalësht edhe analizon, një ajtë është si me brusa, si me flokë, aty kur gjo nuk shiet. Që nalë edhe analizoj e pak. Kush përqenë ma shumë të vetja, a kom ta Messi? A Ronaldo, kryu i për mëre. S'kisha thonë që unë e duna me vlerësu këtë pjesë. Pa, në ty e mu përqenë për shambull të vetja, më përqenë vondhë. Ty shka të përqenë të vetja? Mu për shambull më përqenë Huna. I kitë mira? Hunën e kam shumë të mirë. Qëri? Në është ta që si shte unë ku dush? A ka mënësi? Me siguri. Më zbërte dhe beqe, dhërot, kur ti është pa do. Qështu më së, asi se na jena pa do me vlasni, pili pa bloke shketa, është vjen dhërot asë dhe bom naj parti naj sene. Që që shkesh ka flamë uri? Kesh një mre? E dhe rëmë shumë plokë si të të bërëm së aki? Dhërot, të po është një vëdrafi të lujtë sëne me futbol për luna? Dja. Po? Dje këmë pasë pa ku edhe lujta pak sëne. Me shëso ke lujtë, me një tapa me ditu pa, ka të zëdrajtë. Me njo. Isë me një tapa? A ke menu më futë politikë për shumë? Jo, asë një, nuk menu që është punë e jamja. E pare jam shumë e re edhe kam prioritetet tjera njëtë. Për shemblë? Për shambullu kom muzikën, jo bre, qëpa djali si tja la i lene mra. Lëmë për klipa, më shumë. Lëmë se shkoj. Mo, kështë i ki poshë zëhutin. Rritë si të orë të ejë, pëtaft, kja me. Për shambullu prioritet e kom muzikën, mas muzikës e kom fakultetin, jam menajment ekonomi në vitin e tretë dhe menoj që jam edhe një student e relativisht e mirë. Pasi që unë menajmenti menoj që është shumë i mirë për muzikë ose për... Me menagju vitë. Po, me menagju pasi që muzika është jo vetëm talent, është edhe menagjimi mirë. Shumë koncerte dhe rota shumë sene, guve të fundit apo? Po, kom fillu, tash këmdo dhe ma shumë kanë. Në shpecet ati në bolerën, në qenë në përmarketa me një këllicë, shabë e qenë të atë shka? A zbretën qmime të shabë, që shkuve me këllicë? Shkova me këllicë. Në me po? E po. I e konë edhe në për qizitarista tjera, atë kam bua, atë që e konë privi, atë kam bua, atë pyten, a i e zhërmshme. Tint, a dhe aja pytja që i vonët. Qaj ke thonë tekëm qitë sajnë le? Ka zë drejtë. A më drejtë ka zë përshim, ku e shqipu të aminë. Qka përthu ti? E pse që ka përthu ti dhe ratën, ti për të veti. Vetë mund ka zeshka. Ta shëdo unë e kom drejt me të vetë ty, sa e nga përshim. Ka me ndarit për mua më stejset ka më kratë këtë jollë? Qysh? Më stejset ka më kratë. Shka me ndarit? Qishke e shka përthu në krasë të kish? Nuk me ndaj heq. Pse? Së du me me ndu. Së me nëse të shëgjë që këtë pare edhe rotë, të tharë, si shdi pipi taksi të sinë, në dhe. Më si asë i komfort. Qëfar koj shie ko këte? Dhe rotë, a je për një kofe? Po. Po s'kina s'më zërë kofe, s'kullë bojmë takë që mi qitë? Jo, s'kina më në. E, kushta ka po përnime s'putin imagini, e thoa, pak ma herët më dakë. Imagine. Po, shumë i mje së budi, komplimente, tashtë për mi po këthejmë i serizit. Son jam shumë seriz në e gore. Sa minuta zgjot kongën? Konga zgjot 3 minuta. Sa por të ishat ka shu? Për me pu? Dy parë, se në tretën së këm pas nevoj, se i këm pas flok. Godë në gjitë e të këllim të me një por farmeka i ka zgjot. E,
po tash se cili ka ato, po munësh. E në përfushot a kemi në mund kjo që tash? Po, kom ptesa. Tash fillojnë fushota, do me thonë prej, prej këti mui, edhe bile-bile, jom shumë e bindur që nëse dalë si në klip, që ato, që i fiton zgjede, që ajo parti. Sigur, e në bërë frajë. A që apë thënë jo? Tu, a që pjok? A gëtëzër? E tash jom të shty partit. Shumë e halë me brevë dhe rotë ma vetë. Jom të shty partit ma herët e hongran jo. U, bof, mirë. E mirë. Po me dhe rotë të zonë që të zonë. Zëti të rëvitë. Pi pa ku i mira, s'pi? S'po du mërë me zonë dhe më shtia. Fresko, me të talin fresko. S'po du mërë fresko. Pse s'po të më fresko? Po ti ka orë të këshjela, shatë thush. Ti ma më dhore emisione dhe rotë. Me orë do të ketë dhe regjinë në talon. Po, vala. Qka po thuti? Qka po thuti? Qka po thuti dhe rotë? A ka shpia për të vre? Po e përdonëm ka shpia. Nima e ki përkërën e familjës, tu që po dalë desh? E kam shumë përkërën e familjës. Në fakt, nëse nuk isha pas përkërën e familjës, nuk isha konë këtu ku jam pata, nuk isha mund me bëgë gjo. Mami edhe babi, dët. Edhe i falendroj shumë, po dët. I falendroj shumë për krejt përkërën që e gëzoj për i tynë edhe me thëmë dire që jam shumë me fatë edhe e bekume prej Zotit që i kom dy prend t'il. Që ta kësha pas në unë i komend Facebook-ën e se nga një fërbola, krejzi pis mirë, këm kështë ata këm shumë njërë. Apo, asë pas në pa. Krejzi pis mirë, ti zë vësëm ke fërmohë, da të kësëm tonë dhe për në stasht jam, ka shpijështë. Apo, a? Am kishku mu me bo një kong hip-hop, edhe me bo në bashkëpëne me ty. Po hajtë qutë këqyri shpëknan? Hajtë qutë qëtë këknan e një kong? Sante ka orë dhe rotë, ta mëna po demonstrata, ju përpidin për në të këshia dhe dhe sabria. Jo, së shkanë. Së shkanë, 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 shkanë. Rështë të humorisë që shje mirje. Si ismë të pje? Më si i fillit, palidhja. Qish me si i fillit? Po dhe se së pëtë shkës. Po ti ki kësha pas qef shumë i falenderu ata cilë për kujdesin gjithmonë për veshjen tem. Që të dishtë me dole, unë afshë qëri ka kështë i keqë? Me këqyrë hollë hollë del trashë. Ta kështë me neon, del mi po allë ato unë qëtë nuk ishë keqë. Falenderoj Aisha Fashion, i cila për kujdesin gjithmonë për dukjen tem. A ka për djemë që të? Jo, s'ka veç për femra. Ajo stilisja e personale. Edhe i du shumë edhe i falenderoj jashtë zakonisht shumë që përkujdesit gjithmonë për mu. Falenderoj Arë Bërbytyshin për grimin, a e donë edhe këto se moshkull. Arë Bërbytyshin, a? Edhe Fitim Berishën për flok, edhe kjo është moshkull, a i donë edhe këta dy? E i du. A i duj, shumë mirë. Dhërot, kushtë të kalon e mëna? Ta kam folë, ta kam pru dhërot, a kështu? Muami. Muami të kalon? Kë e ka gjithë? Pa i se këmë pyta asë njerë, po për diri sa unë këmë lindë, jo më këmë fëmija i parë dhe i këmë ardhë duratë për botë. Dëmë thonë, ti i majë vlone për familjes, ha? Po. A kina i vlone e më të sënë qështë? E kam vëqë edhe një vlone atë vogël, jemi dy fëmi. Së pas ta me qeqë? Pas ta më kina poqë? Së pas ta me qeqë, së pas ta më kina poqë? Qështë kështë dhe rrata, pas kështë, bëj? Këshike je. Pasha, familje këshike. Apo ma gjuna? Unë e a? Po. E gjithë e ke posë mi fillet. E vëra, ka të zëna në SM3 kove të fundit dime, shka ki me puno? Sinqeresht, po bojna pak serios. Ajë bomi pak ma serios, se të ndohë të prum pak. Në fakt, unë jom të punu për albumin tem të pari, cili kam u lansu gjatë këtyre muve, në qeshorë, po menojmë. Bashme atë album, kom u konë një single, që ka me dalë me një klip, nuk e di që shka me dalë të asha më flokt mrapa, që ishë veç më rëndësi... Që ishë do që dalë i njësë, sinqerisht. Po e, për e me për të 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 I falë tje. Falë tje. Edhe do më thonë është ai bashkëpunim cili ka më ardhë. Këto janë projekte të afatë shkurte. A bashkëpunimin nuk ki drejt me tregu atë të spëtë atë të më nalëmë surprizë? Po kam qef me konë surprizë për arsye se nëse i tregojsh krejtë sanët. A është një në njëna për këngëtore që e rej në ikon? Jo. Nuk... A kom e rej e në ikon spëtë? Pa i nështë a e rej ose e rej jo nëse. Ju, kështu vetin me rej. E, po ta shohë, së është... Tja, do me rëjnë i t'in kësë fatë. Pa t'vijon e rëjnë mu, pëtë anin. Pa, mirë i shkonë, vëllë. Përve, e... Ka përti ti.
Që më thuti, se që ke që më thuti, ka u lëketi. E kom Durot, me shkapi ndrejsh flukt, apo ta gjojnë ugle flukt. Në me pu. Ta që që është? Pa i s'po di, do të me put frizerin tanë. Sa konkret, Durot, albumi, a, apo? Ahmetaj. Albumi kam i post 14 kongë, Durot, se të kom përcjellën, para se më të tu, se në thirë veç hajtë, se edhe pëse të kemë bëshike, po sa kongë ti deri tash ti ke po? Po, qësh po menon sa kongë i kom bo? Qësh po thuti? Qa po thuti? Ti që ishte pa ti ka bo, po dhe atë e pasmi, kralic. E po, qa me bo? Po duhet ka pak. Qërë në një e di që në ashta princi nuk jam ish koli, jam se bëlli bore. Qërë këshi? Dosëm tonë me... Ti një e di një qënë si din. Se do më qëja që e di një? Po... Se di, s'pe di se që ta një? Unë një që si di, a ti një e si di. Unë e tash s'mi me kalëzë publikisht. Shka se di? Publikisht dërota, a meta e është single, a është beqora, a është e zanë përpunë, cëla? Qka? Qka po ta njëmë t'i kojshit që shumë? Në të rësën mërë me ditë, po pëse e me pyjtje për përpunë? Po na kojshit në atë shtu, na interesojnë për të kojshit aki. E qa po t'interesan? A po t'pengon t'u jetë a jam single për shambë? Ju, më në pëtani. Ju, pasha zëvëtin, po kam qef me ditë. Sinqeresht, po t'vaj, ta është pa i gore, a je single, a beqore, a je zant me pun, a kështu e zant, a qysh? Jo me zant me pun, po jam single. E kom ditë për shpijës të unisë. Qështë për single? Qa po të ti? Po thëllë dojë më mërë. Qështë e dhërote e me epizodën e parë që ke orë dhe mënë si kështë i këtë në atina e mërë emisionin. Qështë apo të pëlqen? Qështë për njështë? Shumë për më pëlqen. Qështë për njështë një me poshë zëtë? Shumë mirë, shumë mirë. Apo që ka si prezentuose? He? Shumë mirë. Pështë të shtirë? Mirë jam. Pa më dhe borë kënë shpinë tonë? Shumë mirë jam. Ha, ja pështet, pështet. S'po du më remu pështet. Se? Me zërë dëmë në mështia. Qka për nga ka të zënë ti kështu si këshike? Qka nga kështë e thonë nga i kompliment për neve, nga u më të më të dhëmë komplimente? Po nga jem njerëz. Po, menoj që jeni këshi shumë të mirë. Ku për di? Po ju kom këshi. Ane, bravo. E, pse dhe rëtë përbëni në artë notën për tirë? Kush, kush bre përbën për tirë? Po kënajnë ashta? Po. Po, e po tash ju duni me di që e keni këshi këmë punëtarë. Ose opera. Po. Këtu i gështë të të nëzëm, zërë. Allo e vëkë. Dhërota a mejtaj. Sa vjeqore? 21. Pi ka të zëjshë se femra thënë zjetës të zvetës sovjetikon? Pse duna më s'mi ka të zhu? Bravo. Këtore, ma e mirë. Ma e drejta që e okon. Sinqeresht po, pra në shëplok shë lirë. Qështë kesh, ka shumë, shumë po kesh mirë. Më s'kesh dhe rotërë, serias, dhe unë. Ani, o kemë falë një. Ha. E, a do më unë kime bashkëpunu, këve të mund, kime bashkëpunu, do më unë për album vish me Blerën, a me rajkon tjetë? Unë e kom kontrat me kompaninë Elefant 5 vjetë, që një vit e gjysë bashkëpunoj me ta. Unë e mënoj që gjithë shka që unë kom arrit dheri tash është merite, normal është merite jamja, që kom punu shumë, po është merite Blerës. Ku Blerën e kam shumë jamë? Blerë definitivisht e bën matë mirën për mund. E në bëjë fila ato e kam dëst? Po. Unë e mënoj që na jemi krejt një ekip shumë i mirë dhe unë jam shumë e fatë që rrethuna prej njerëzve të tillë. Edhe m'japin mu energji të mirë, pozitivitet edhe vullnet shumë të marë për me bo punën matë mirë. Shumë i. Dhëratu në këmë të gjukove të fundit që kemë bo pjesë një kompani shumë të mos, së është menasimja për me nëmë, që është reklam, po në apedi, si pëdëmonë për marketing. Edhe pse ta ka bo fjetë në e që ja vi që i ke dollë desha, se unë i mytë të dollë gjithë verën, në detim ka shku desha, kërë kërë shofisë më ka po. Po ti s'ke dollë mirë, s'ke ditë shumë dollë. Shumë, që a pak të dojnë këta ka qeka gjinja me një që ka të zërë, po fitu, që i gjithë ku ka qeka dhe kërë gjithë. Po ta është, një do, ma shumë dush me ditë se me pas. Ma shumë që dush me ditë se me pas. Ma shumë dush me ditë se me pas. Shumë lafit një shkipër, me për më qeka. E kësi, e pse një me pithojnë këngëtore këve të mundë zhugi, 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 pse zhugi, a vishë po ta ka qikë zërë të unë, ka pozë. Ba, në një të dhjo në këtë punë, së në takon me folë. Ja, bërë me folë. Ja, së folje. Jo, për më së falë për eks... Po, unë e folje që ka du më rëkoj shi, a për dënë me zërë më mështia? Falë për i tim kështë e botë i mua, mas një prezentusës, dhe hajtë. Qka hanti? Una? Po, qka gjoj? Qka gjoj? Po, vish lofet si ho, qirat, krejt. Po, a? Po. E qka ti? Une pi ju i miras. Që ku ta shta me ti? Mu dar të kipja për e! Më zhë që... Që për kranit marë në vazhë një ajdi? Hajtë që tërpiti e pute?
Po tani, çka dush, hajt. Do bare, çka dush. Valoj ko shi. Me të kallëzu si drejt. He. Që shkesh ke përmi? Fëll, fëll, hajtë të tani. Bolë, kë ishi i mirë, je. Bo, i eshëm kështu për me në? Jo, jo, i mirë kështu. Si eshëm i bukur. Që më të këqyrë pilargit, mirë do kështu, po kështu pjo afer... Pse? Së ti. U lakë, afer. E, oj dharo, e pëse s'duk na i mi pisë gotit? Po s'di. Ka të zëmë të? Shumë high definition. Pisë gotit, ha? Pisë gotit s'duk nga një, që në një nësë kështë, sinqerisht. Po ja, i gore kështë. Po a i gore, dhe rona i paski, s'pishet për hikra. Ja, ku më njësë më shi. Qka për thute? Ka pi pak uj. Në pi edhe ti pak si dush. A banë? Zdu me pi. Ma me se e kemë s'pëndzvela një banë. Po, ani tash, a me zërë dhe në mështë. Po, ju me për si pijet. Më lojë për të pijet, për shë që të të pi. Shka, pëse e mësëm të që shpi ujë mira zdrav? Po, pi. E, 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 qërështë. Jo, sinqeresht, ju që për këtu... Jo, është ujë shumë i mirë, po momentalisht nuk për pijet. Pse s'për pijet, që ka ujë? Së pas ke ungër mesh? Së më ungër kur gjo, për gjatë osë. Me ungër mesh për ujë njërë. Shka hanë ti, dhërot, pasi ma bonët i mu pytin. Hajde! Shka hanë ti, hajde? Unë ha salata. Dhe me këmue. Në si salat trupin i gotë. Se po kjesht, ma bonë, po, që i bëndë më dërë njërë. E kësi, shka për dhërot? Uj, mi rrasë. Vëshmajte. Shka më ta po një pytje për emër shumë për pëllqen emër. Emër jama? Po. Ani alen që i këtë kona... A, pjafqen veç emër nga për dhërota? Po menaj nga për diti një kur përshkana, pjafqen veç emër? Apo shkën edhe ti prezent? Jo, po hi me një paket edhe ti u rritë e tjera. Jo, si qërës për të vjeti? Edhe si ti param, dalë kështë si dhe. Ha, shka o që param! Je po si a rrë dhe ati dyrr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 
E, a kështë e pranu me kënu talava? Sinqerisht për ditë. Nuk menaj që jam këngëtare që i përkasë të qatë i zhëndre. Pa një si përket, po... Që ti një me intervjist pak majerë ke thonë që mami me kënu kongë që janë dëmonë që janë trend show business, e nëse sa me kënu kësi tira. Po anë i dhe? Po menaj me vlira. Anë nuk do me thonë që... Une e kumë thonë atë aspekt që për shambull... Po së prek ti sinqerisht. Jo, s'po prek, a s'ka me voj mu prek, se... S'ka me pëse mu prek. Larga lërgjim. Po problemi jo që... Talavaja dhe kongët komerciale cilë atë unë kumë thonë që i bëj, dalon. Për shambull, talava mu nuk kumë shkanë se mas pari publiku jam su mu me më pak shto qysh unë jam. Shumë frejnë, po. Edhe i shadok shumë që sharake nëse i shaknu talava. Ko shumë këngëtore dhe rogë, për me po... Ne, bre, ko i shi, ala i le... Ko shumë këngëtore që ja ka njës me ina për klipë a kështu, s'pore, të rafis të ka njëmi ma shtë u gjinjën, me ne ka qekë, me ne zëgë, me ne asë, të rafis në kristal dhe vasë. Të e në zëja atmosfera pak edhe... Qka pëthu të e? E, s'pët mire pas kështë të më afon. 5 euro. 5 euro? Në me dhëro, shka në kështë e premtu për emisioni këshia, se ketë për A në kështë e premtu që masë emisionit pina kofë në bashkë. Ti qa më thonë, qa po thonë jo? Po, po, po. Po, që, unë nuk s'kam i këshirë këta. Si të thë, si të rejshë pjo këta, të kira me dorë me pikofë. Si së të rejshë? Unë në mërë dorën. Unë në mërë dorën. Sa një në plecë ma vërë, apër për qënë ma vinë? Shumë. Po është zhutin, për me për vinë? Shumë. Qysh për, se është pak emision pak më ndryshë se tjetë, për me që shponi ishte në? Poni në shumë mirë dhe fajmë dirit për ftesën. Ska përse, maj, që pjëzim, së të dëkë në këndush? Po dhe shkëto. Lifti o prish? Po, me shkallë tash, po mirë se për më do kështu. Ku pritët lifti të prishtin, të grondja? Pak më poshtë. E, verës më bazen? Qka më bazen? Me përshkojnë sekundin, të klipa dhe halom a zi? Më bazen shkën. Ku po vini në bazen, ku pileni, ja vedi. Si për mene me veti, a ku? Zaj Photoshop. Me siguri. Ha? Me siguri. Shka, a ki në ti si kërë? Jo, s'kam. Hitë qas një tru? Jo. Patika? Me shka e në gjitha patika? Në pjesë trupit me nëve te, apo? Po pjesë trupit është dhe patika, se në kohë ti. Jo, kjo është veshje, mbathje. Moment të që e hek? Kini bashkëpune me presjune? Po?
E kam një bashkëpunim me Presionin dhe mënoj që është një prej këngëve që mu më ka pru mas shumë të sukses, që mu ndëgju mas shumë të edhe vlerësoj shumë edhe e du shumë atë këngë. Dhurota Ahmeti a Ahmetaj? Ahmetaj. E, mëse ke pos Ahmeti, tu ka po Ahmetaj mas e po këngëtore. Taj, taj, taj. Jo, që ashtë dojë këmë pas gjithë. Ahmetaj. Lavin e thoi e ka ma të vugël. Shka të me që për ditë linje, dhurot? Emrin të anë, anë e kështu? Po, mi afton që ajmu në ka mutër edhe besoj që dhurata ma e mirë për ato, jo më ne. Ti, ha? Ta është për të veti sinqeri, shka du të me, cëllat këtë jetë du të mi pesu se është vështirë me u fudë në estradë, të e debile, ma mi se këtë i ditë ti. Pa ta është përfullë mi serios, qka du të me posë njëre për me u fudë në estradë? Po me nëjë në shumë bezë e kësisë. Paspore du të me posë talent, paracitja ato besoj që hinë talent. Jo, po menaj dhërot se më falë që për nërpes. Për shemë, ko shumë këngëtore është për du mi cik me emën. Kam po shumë zotë mirë, po s'kam po shumë, po menaj tërë pesanjane. Menajgjim të mirë. Jo, po dhe tërë, po këtëm, paracitja s'kenike o fjolla. Paracitja s'kenike, normalisht, për shemë, unë e tash, qëllim tash seriosisht. Po, pa tjetë. Nëse na e këqyrim Beyoncé-n, ajo kënon shumë bukur, po edhe zhveshët, edhe zhveshët maksimalisht, për dirësa jo del me break edhe krejt e këshyrin, po, ose Rihanna, njajt, ose shambulli tjetër është Maria Carey, e cila ka knu, e cila ka knu, edhe u konë gjithmonë e vesht, nuk u vlerësu asë njëherë, në momentin që ajo ka dalë gjysë më lakureq, ajo u konë shumë ma ma e kërkume, ma e ngume, se kjo është në krejt botën. Veç një Adele është në botë që e ka pushtu botën që është e trash, edhe që kënë është shumë bukur. E da, jetë në botë zonë, të ta dinë, ta shuinë, kështë të tipin e ngëftë kështë. Ha? Pa do një smërë. Unë mënoj që paracitja skenike është pjesa ma e rëndësishme. Unë a, dikoj kom po që i zëngojnë pa do lëdishë, se sa e dalë pi banjës në më gënë, shka ti thamë. A kështu kur t'jam kur shumë gënë. Shumë mire, pasi më nuk. Pasha zëtë i stojnë zera për vitit, e furt kje pasha. Mire, mire, mire. Halal. Për ka? Për ty. Qa për dhuti? Zëtë i të rujtë. Amen. Shola së qene unë a zëfa, Allah, e mene të qëmë sëtë. He, lërat. Hai. A dëmi bo klip kongës të rejtë? Që lësë kongë të rejmër e? Qasoj që dëme që të bashkëpën e me të themër? Po, normal, gjithë qysh. Ajo, menoj që ka më konë një klip shumë interesant. Të dyja të rejmë do desha njona dvesh, desh njona të rej. Alo, se kemi menu i den, po... Lu, tani ka shi joni, lu, të stirë më është me shku. Ka shpija, shka shtirë. Falë, falë, dhe rato, nani, se... Menoj që ka më konë një videoklip interesante dhe një kongë shumë interesante. Edhe shumë atraktive për publikon. Pësoj që dy femra... Qa për thoni jo? Shumë ofert, ha? Që kjo qa për thoni shumë e pas këtë furt. Kur po me qengoj, qa për thoni jo? Mi a gjujt. Po edhe? A o që shto? Jo, pëse? A, për shumë kur pa jenë problem? Qka? Për ta qëtë profesurit të isin për pora, të ispiti piti qa për thuti? A pithu profesurit? Veq ja shkruj qka për thuti, për thuti edhe e ka një problem. Ti, thoe e menagjment, ha? Sa jem kështë menagjirë njëtë për dëshme? Sa jeru porë t'i kërësa? Po menoj që ja dalë mirë në këtë punë. Nuk është jam po... Menoj që jam e mirë në këtë aspekt. A po menon që dashuria o po interes kërëve të fundit? Varet... Sa është të rëndësishme? Ti nuk je dëmonë profesionalisë në këtë aspekt, po mërë që është të cipit jo të abona. Po më varet, unë e mënoj që dashuria nuk është interes, mënoj që dashuria shpirt është rjedh prej shpirtit edhe ti. Unë personalisht, unë japë shumë dashurit sinqert edhe marë shumë dashurit sinqert besaj prej personave të me të ofert edhe ma të rëndësishëm për mu. Mënoj që dashuria është e shajt edhe nuk është interes. Pse mocë? Po ta shakon të thaj, unë e ma kalonë e më në në qështorë. Po shka, po shka mocë, kënja i thejnë mocë? Ma qërë, për shemullë jam unë, po ti pëse mocë? Po mocë, mjau, mjau. Ke bo klipa? Jo, s'ko më bo. Po që shto po më fërë. Pasha zëtë. Po qëre mocë a shumë e bukur edhe pëse është agresive. Po me orë në e mocë e ti, për ti në Balkan e këshmi lëmë, se zakonisht i përzo mocë atë na. Si këshmi, a me orë në e mocë e ti, këshallë në Balkan e shli. Në Balkan, a?
Po më nëjë mërë dhe në tjetë se harrëve, ai, për... Në për koridor. Pas ka hindi mozveq. Dy ju panë. Në dorë të gjitë, mërë. Që e në vjerë pas ka tjetë. Dhe rohë, qka s'kam vetë në misionë të tjera, po du pëtë vetë në sante. Pala, e s'unë kujtohet. Po shka më... Se duna me ditun e ti dosh me ditë. Po onë po duma të vetë diçka që s'kam vetë, se mo jem bo shablon, a bëdej pse klipi, pse aja, pse kja, pse aja, pse kja, pse aja, pse kja, pse kja. Po, unë e dërishtash intervjist si kur tonën nuk kom pas. Pse fa e dërishtash? Êshtë diçka ma ndryshe. Shumë, po, që është... Taman si ko e shi. Po dhe ma i lirë. Mhm. Të spiti. Ma se kanë një zbritë edhe qmimet kësu, edhe na. Po su që me cilë parti do më futë fushot? Nuk e di, alo, s'kom vendos, bëse që vendos menajment jam. Dhe ma më bler dhe ki menagje sigur. Për sa vjetë kontrot? Për 5 vjetët si ka dhe ma herët, po së në s'ke ngu këjshë. Blerë dhe ma më kujdesit edhe për këtu oferta që ti pojnë për shama për marketing e përse? Normal, menagjer është edhe i merë përsi për krejt punët e mija. Krejt që ka unë duna me bo është me shku, me knu. Thjesht e kom listën që ka unë kom me bo. Edhe normalisht shonë i përfinë. Në fakultet thohë menagjira. Blerë qëka është? Masë jo menagjerë kështu në fakultet qëka është? A bëdhe të t'i gjerë? Valaj, nuk e kom pyta asë njëherë, bashko me pytë. Aha. Edhe dhurot, na kena... Këntar është? Po, na kena po kuve të fundit që për shemëll ke qenë ti më prodhë me të parë, ke dollë pa atu. Kur thamë pa atu, po dijet pashka. Ke qenë në në klep, ke dollë pa atu. A bëdhe? Edhe, une, që tu i kam një porë, në të edhonë se thash i ke harru të nga. Thash pas i ke dollë pa atu, a bëdi? Që të thash garanti janë tuat, se në klip ke dollë pa atu, edhe në prodhë me të pan ke dollë pa atu. Edhe, më thonë drejtë në fillim se moshin fërësynja, disi sa o që u api gjumit, po me gjitha to mi thash garanti dhurotës, janë se mas i pëdel pa atu, du me të edhonë dhurotë. Fajmë diret shumë, shumë fajmë diret. Kera herë, më nëshme dollë me të shlirë, edhe... Të di, që pi gjuna? Unë e dalë pa atu. Mësë i gjuj se të dojë mësë janë. Dhe ro, a ke mbyllë lehere mësë janë? Pe da që jesin a bërë me mbyllë është? Po që është do një a bojmë, që apo të një? A që me i komë që të e mbyllë një bashkë? Hajt. Hajt. Frejki një e kështu life? Që? Në më të në mirë ka që ishte personte, me një sonte ishte dhe ro të amitë, thuj ti ishte e për mu. Fajmë dire shumë, ishte knaci, kjo ishte e tëra që kemi pregadit për sonte. Kështë jam mënë? Shupodani. Sadri Miri, mëj? Sadri Miri. Bom që hajë, në të në një të shqipa në vjesit e sërë. Hajde në është fina fina sërë, hajde. Whoa!